Kryeministri Edi Rama, zëvendës kryeministria Belinda Balluku dhe ministri e ekonomisë Delina Ibrahimaj prezantuan këtë të njëjtë paketën e dytë antikrizë. Kryeministri bëri me dije se në këtë paketë të dytë, qeveria ka vendosur të bëjë indeksimin e pensioneve, rritje të rrogës minimale, rritje të rrogës së policisë si dhe të zhvishojë ndihmën ekonomike për gratë familjare me dy fëmijë. Do të kemi një riindeksim të pensioneve të llogaritur me normën e inflacionit që shkon në 6% duke u nisur nga indeksimi i mëparshëm, por shkon në 9.5% si indeksim tërësor i këtij viti. Kjo do të ndodhë edhe për personat me aftësi të kufizuar, edhe për personat me aftësi të kufizuar kemi indeksimin e përvitshëm, bëjmë këtu një ndërhyrje për një indeksim me 7.5% për gjithë personat me aftësi të kufizuar. Do të rrisim edhe një herë me 10% ndihmën ekonomike, ndërkohë që do ta dyfishojmë ndihmën ekonomike për gratë kryefamiliare me dy fëmijë. Dhe me një paket rezistence afatmesme, do të rrisim pagat për administratën, që nuk ishim prekur prej shumë kohësh dhe jo pa qëllim për hir të vërtetës, dhe do të rrisim po ashtu pagat për policinë e shtetit dhe për policinë e burgjeve. Mbështetja për naftën pa taksa për fermerët, rrisim financimin. Mbështetja për të vëshën e peshkimit, rrisim financimin. Mbështetja për mos prekjen e çmimit të biletës së transportit. Ibrahimaj theksoi se masat e ndërmarra që në mars për përballimin e krizës sollën një performancë të mirë për ekonominë. Ne që në muajin mars ndërmorëm një paket masash të rëndësishme me qëllim përballimin e efekteve të kësaj krizës, ku shqetësimi ishte buxheti i familjeve shqiptare, i cili do të ndikohej i qoftë nga efektet e çmimeve të konsumit, qoftë nga efektet e çmimeve të energjisë. Dhe çfarë bëm ne? Ne morëm një vendim që në fakt e morëm që prej fillimit të rritjes së çmimit të energjisë elektrike në fund të vitit kaluar, që nuk do të lëviznim çmimin e energjisë elektrike për konsumatorët dhe për bizneset e vogla, të cilat nuk mund ta përballonin këto. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku në prezantimin e paketës së dytë të rezistencës sociale tha se çmimi i energjisë do të jetë 42 lekë kilovati për gjithë ato që shpenzojnë mbi 800 kilovat. Duke vendosur fashën 800 kilovatorë nga data 1 tetor, në 15 muajt e ardhshëm, pra nga 1 tetori i 2022-shit deri në 10 tor të 2023-shit, ne do të kursejmë 100 milion euro. Gjithashtu, parashikohet që të kemi edhe një ulje me 2.5 të konsumit të përgjithshëm të energjisë.